Edhe gjatë ditës së sot me zjarfiksit në Turqi vijojnë të përballen me vatrat e zjarrit të cilat kanë shkatruar shumë banesa dhe qindra hektar tokë. 16 aeroplan dhe 51 helikopter janë në gar me kohën për të shuar flakët në tre qytetet bregdetare Manavgat, Bodrum dhe Marmaris. Bashkimi Evropian bëri me dije se ka ndihmuar me mobilizimin e tre avionëve zjarfikës, ndihma ka shkuar edhe nga Rusia, Irani dhe të tjera shtete. Vatrat e zjarrit aktivizohen për shkak të temperaturës temperaturave të larta që shkojnë në mbi 40 gradë Celsius dhe nga erat e forta. Të paktën 8 persona kanë humbur jetën në Turqi, ndërsa me qindra banorë dhe turist janë evakuar nga zonat në rrezik. Presidenti Recep Tayyip Erdoğan dhe qeveria e tij janë kritikuar gjerësisht kur raportua se vendi nuk ka asnjë avion bombardues ujë të nevojshëm për të kontrolluar zjarret në zonat malore.